Christ is the Savior. God help us here. To thank Dr. Ahmed, Prime Minister of Ethiopia, for being with us here tonight. I preached in Addis Ababa back in March to the largest crowd I've ever spoken to. 320,000 people on the last day on Sunday. We give God the glory. We give him the praise. But we thank God for the Prime Minister, the Speaker of his House. Mirëmbrëma. Dua të falenderoj doktor Ahmetin, kryeministrin e Etiopisë që është me ne sonte këtu. Unë predikova në Addis Ababa në mars përpara turmës më të madhe që kam predikuar ndonjëherë. 320.000 njerëz ditën e fundit, të dielën. Vëreni se ne japim lavdim Perëndis. Ne ja japim lavdin atij. Por ne falenderojmë Zotin për kryeministrin, për ministrat e të jashtëm, për shumë të tjerë që janë besimtar ndjekës të Jezus Krishtit. Dhe ne jemi thjesht mirënjohës. Faleminderit që jemi këtu, Zoti kryeministër. Faleminderit që morët kohën për të qenë me ne. Dhe dua të falenderoj edhe Charity Gale. Mendoj se kënga që ajo sapo këndoi mund të jetë një nga këngët më të fuqishme që janë shkruar në 100 vitet e fundit. Sa këngë të reja dëgjoni sot që flasin për gjakun? Nuk dëgjoni. Dhe kjo është një nga ato këngë të vajosura. Faleminderit Charity. Dhe dua t'ju uroj mirëseardhje të gjithëve. Siç kemi thënë më herët, kemi delegat nga 55 vende dhe territore. Të gjitha denominacionet kryesore janë të pranishme. This is an historic time, 60 years. The purpose of this Congress is to focus on proclamation evangelism. In 2025, how do we evangelize a world that is becoming more and more secular? Ky është një çast historik, 60 vjet. Qëllimi i këtij kongresi është të përqendrohemi në shpalljen e Ungjillit. Në vitin 2025, si mund ta ungjillizojmë një botë që po bëhet gjithnjë më laike dhe më antikrisht. Sot, shohim qeveri që dikur ishin miqësore me mësimet kristiane, që tani janë armiqësore. Mbaj mend disa vite më parë, kur isha ulur me baban tim në verandën e shtëpisë së tij, në Montreal, Karolinë e Veriut. Është një shtëpi me dru në krah të malit dhe po shikonim luginën përballë, në anën tjetër të luginës, rreth 8 kilometra larg. Kishte një stuhi, vetëtima, pak shi që dilte nga ret, dhe babai më tha: "Franklin, bota në të cilën kam lindur nuk e njoh më." U mendova për këtë dhe unë mund të them të njëjtën gjë. Bota në të cilën linda nuk është më e njohur për mua. Gjithçka ka ndryshuar. Gjërat po ndryshojnë aq shpejt. Është e vështirë të qëndrosh në një hap. Por një gjë nuk ndryshoi, dhe kjo është zemra njerëzore. Zemra njerëzore nuk ndryshon. Profeti Jeremia tha: "Zemra gënjehet më tepër se çdo gjë tjetër dhe sëmuret në mënyrë të pashërueshme. Kush mund ta njohë atë?" But one thing that doesn't change, that's the human heart. The human heart doesn't change. The prophet Jeremiah said the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? 80 years ago, this continent 80 vjet më vonë, ky kontinent që po përpiqemi ta arrijmë për Krishtin, u shkatërrua nga lufta. Edhe sot shohim përsëri luftë në Evropë. Nga vjen ajo? Problemi është zemra. Zemra njerëzore duhet të ndryshojë dhe i vetmi që mund ta ndryshojë zemrën njerëzore është Zoti. Njerëzit laik shpresojnë tek edukimi, shkenca, teknologjia, më shumë shpenzime qeveritare për programe sociale si përgjigje ndaj problemeve njerëzore. Babai im, Billy Graham, hapi konferencën e Berlinit në vitin 1966 për ungjillëzimin duke pyetur: a ka njohur ndonjëherë bota një kohë të tillë? A kanë kërkuar ndonjëherë njerëzit e botës në mënyrë kaq të dëshpëruar për përgjigje për probleme
problemet rrëqethëse. Ne e dim se në histori, Zoti shpesh ka zgjedhur kohët më të këqija për të bërë veprat e tij më të mëdha. Ai ka përdorur sfondin e errët të ngjarjeve aktuale për të shfaqur hirin dhe mëshirën e tij. 60 vjet më vonë, fjalët e tij janë po aq të rëndësishme. Një gjë është e sigurt, jemi 60 vjet më afër rikthimit të Zotit ton dhe të shpëtimtarit Jezus Krisht. To do his greatest work. As long as the dark background of current events upon which to display his grace and his mercy. 60 years later, his words are just as relevant. One thing is for sure, we're 60 years closer to the return of our Lord and Savior Jesus Christ. Even though current events may seem dark. Edhe pse ngjarjet aktuale mund të duken të errta, me çdo ditë që kalon, po afrohemi, miku im, me hirin dhe mëshirën e Perëndis, na është besuar përgjigja për problemet dhe ky është ungjilli i Zotit ton Jezus Krisht. Pali tha se ungjilli është ky, se Krishti vdiq për mëkatet tona sipas shkrimeve. Ai u varros dhe u ringjall të tretën ditë. Pali tha në Romakët kapitulli 1 vargu i 16. Në fakt, unë nuk kam turp për ungjillin e Krishtit, sepse ai është fuqia e Perëndis për shpëtimin e cili do që beson. Pse do të thoshte Pali se nuk i vinte turp, nëse nuk ishte problem në ato kohë? Duket se kishte nga ata që tërhiqeshin ose kompromentonin të vërtetën e fjalës së Perëndis dhe shpalljen e ungjillit. Edhe sot 2000 vjet më vonë, ungjilli po kompromentohet. Shumë po tërhiqen nga autoriteti dhe vërteta e fjalës së Zotit. Disa kisha sot janë të ndara dhe të çoroditura. Çfarë sjell aq shumë konfuzion? Ndarje. Është Satani dhe gënjeshtra e tij. Ashtu si gënjeu Adamin dhe Evën në kopsht, ai vazhdon me gënjeshtrat e tij edhe sot. He continues his lies today. The Bible says that Satan is the father of all lies. He seduces some pastors and evangelists today to preach another gospel. One contrary to the gospel of Christ. Bibla thot se Satani është ati i të gjithë gënjeshtrave. Ai është disa pastorë dhe ungjilltar sot që të predikojnë një ungjill tjetër, që është kundër ungjillit të Krishtit. Bibla na paralajmëron për këtë në Galatasit kapitulli 1. Shumë herë gënjeshtrat e Satanit janë të lehta, të vogla, duke sjellë dyshime në mendjen tuaj, duke ju pyetur: a ka thënë vërtet Perëndia këtë? A është kjo ajo që ai vërtet do të thotë? Për shembull, Satani përshpërit pyetje si: a ka thënë vërtet Perëndia se martesa është mes një burri dhe një gruaje? A ka thënë vërtet ai këtë? Nëse dy njerëz vërtet e duan njëri tjetrin, nuk është kjo ajo që është vërtet e rëndësishme? Dashuria. Ne shohim aq shumë konfuzion dhe gënjeshtra që përhapen sot, që janë të lidhura me seksin. Shkelja fjalës së Perëndis, shkelja e rendit të krijuar nga Perëndia dhe e së vërtetës së fjalës së tij të shenjtë. Perëndia ka projektuar martesën mes një burri dhe një gruaje. Në rregull, dhe kjo është ajo që Perëndia ka krijuar. Fjala e Perëndis na paralajmëron se marrëdhëniet seksuale jashtë martese mes një burri dhe një gruaje janë mëkat. Kështu e quan Perëndia, mëkat. Bibla thotë se Perëndia krijoi njeriun sipas imazhit të tij. Në imazhin e Perëndis ai krijoi një mashkull dhe një femër. Ai krijoi ata dy gjini, mashkull dhe femër. Jo 3, jo 4, 2 gjini. Dhe ne duhet të qëndrojmë të palëkundur në fjalën e Perëndis, pavarësisht se sa e papëlqyer mund të jetë. Është e lehtë të bindi vetëm në këtë shoqëri moderne, se nuk duhet të jemi ofendues. Duam që njerëzit të na pëlqejnë. Duam t'i fitojmë ata për Krishtin, por nuk duam t'i ofendojmë ata. Dhe kështu shmangim disa nga të vërtetat e Biblës. Nuk duam të kemi kontestime. It's easy to convince ourselves in this modern society that we should not be offensive. We want people to like us. We want to win people to Christ, but we don't want to offend them. And so we tiptoe around some of the truths of the Bible. We don't want to have controversy. But if we preach the gospel and give an invitation for people to turn from their sins, por nëse predikojmë ungjillin dhe japim mjeftesë për njerëzit të kthehen nga mëkatet e tyre dhe të besojnë në Zotin Jezus Krisht me besim, kjo do të jetë ofenduese për njerëzit. Do të thotë, Jezusi erdhi në këtë botë për të shpëtuar njerëzimin nga mëkati. Kur Jezusi i tha Thomait në kapitullin e 14 të Gjonit, ai tha: "Unë jam rruga, e vërteta dhe jeta, dhe askush nuk vjen tek Ati përveç se përmes meje."
Nuk ka asnjë rrugë tjetër për te Perëndia. Jezusi erdhi në këtë botë për të shpëtuar mëkatarët. Kjo nuk mund të ndryshojë. Nuk mund të ndryshojë. Nuk mund të zgjidhet nën kompromis. Deklarata e Jezusit është e vërtetë. Është ai që është. Ai është rruga për te Perëndia. Pikë dhe amen. Nuk ka asnjë rrugë tjetër. Disa kisha shqetësohen për këtë. Ata mendojnë se është shumë ekskluzive dhe mund të jetë një pengesë për njerëzit që ata po përpiqen të shërbejnë ose të arrijnë. Disa mund të tundohen, ta zbusin dhe të thonë se Jezusi është natyrisht një rrugë. Jo. Ai është rruga, jo një rrugë. Rruga e vetmja rrugë për te Perëndia. Dhe kjo është fundi i diskutimit. Ka fuqi nga fryma e shenjtë në mesazhin e Ungjillit të Perëndisë, është fuqia e Perëndis për shpëtim. Ne duhet të predikojmë Jezus Krishtin si biri i Perëndis, që ai erdhi në këtë tokë jo për të na dënuar, por për të na shpëtuar. Jezusi i tha Nikodemit se Perëndia nuk e dërgoi birin e tij në botë për të dënuar botën, por që bota përmes tij të shpëtohet. Për të na shpëtuar nga çfarë? Për të na shpëtuar nga flagat e ferrit. Kjo është. E cili është dënimi i mëkatit? Nëse nuk pendohemi dhe kthehemi nga mëkatet tona dhe me besim të besojmë në emrin e Jezus Krishtit, ne jemi të dënuar. Nuk ka shpresë. Jezus Krishti erdhi për të marrë mëkatet tona. Ai mori mëkatet tona në kryq. Ai vdiq dhe derdhi gjakun e tij në kryq. Ai u varros në një varr. Dhe ditën e tretë, Perëndia e ngjalli në jetë. Ky është Ungjilli dhe ka fuqi të mbushur me frymën e shenjtë në këtë mesazh. Si funksionon? Nuk e di. Nuk kam asnjë ide. E gjitha ajo që di është se kur predikon Ungjillin që Jezus Krishti është biri i Perëndis, që ai mori mëkatet tona dhe ai vdiq dhe derdhi gjakun e tij në kryq, ai u varros dhe ditën e tretë Perëndia e ngjalli birin e tij në jetë. Ka fuqi të mbushur me frymën e shenjtë në këtë mesazh. Si funksionon? Nuk e di. Por kjo është ajo që Perëndia përdor për të depërtuar në zemrat e atyre që ai po i thërret. All I know is when you preach the gospel, that Jesus Christ is God's Son, that He took our sins and He died and shed His blood on the cross. He was buried, and on the third day, God raised His Son to life. There's Holy Spirit-filled power in that, okay? How does it work? I don't know. But that's what God uses to pierce the hearts of those that He's calling. I know many times I preach, audience, and you give an invitation, there'll be somebody with tears streaming down their face. Right next to them is a person with arms folded, just staring at you, scowling. E di që shumë herë që predikoj në audiencë dhe jap një ftesë, do të jetë dikush me lotë që rrjedhin nga fytyrat e tij, drejt përballë tij, është një person me duar të kryqëzuar që shikon vetëm drejt jush, me një pamje të ngrysur. Si? Kjo është shmenduri. Perëndia po depërton në zemrën e atij personi, por ai nuk po depërton në zemrën e atij tjetrit. Nuk e di si funksionon kjo njerëz. Nuk do të thotë që ne ta kuptojmë. Ne thjesht dimë që funksionon. Ungjilli ka fuqi. Bibla thotë, sepse mesazhi i kryqit është marrëzi për ata që humbasin, por për ata që shpëtohen është fuqia e Perëndis. Amen. Por ky mesazh shpëtues i kryqit është ai që Perëndia përdor për të shpëtuar të humburit. Shumë në kisha ka një ide se duhet të shmangin përballjen ose të shmangin ofendimin e njerëzve nga mësimet e vështira nga shkrimet, pasazhe që mund të jenë të vështira për të kuptuar. Së pari, kryqi është ofendues. Ka qenë gjithmonë ofendues, sepse është i larë me gjakun e shpëtimtarit ton. Kjo e ofendon njerëzit. Gjakderdhja është ofenduese për njerëzit. Ata nuk duan të flasin për gjakun. Thjesht mos e përmendni gjakun. Kjo do t'i kthejë njerëzit mbrapsht. Pra, është e vërtetë. Mos u shqetësoni për të vërtetën që i kthejnë mbrapsht njerëzit. Në rregull, mos u shqetësoni për këtë. Të flasësh për mëkatin është ofenduese për njerëzit. Njerëzit nuk duan të quhen mëkatar. Ata duan njerëz që të gjithë të jenë të mirë. Unë nuk jam një person i keq, e dëgjoj këtë gjithmonë. Unë nuk jam një person i keq. Kjo nuk është ajo që thot Perëndia. Ai thot se je një mëkatar. Kjo është ajo që ai thot. Je një mëkatar dhe paga e mëkatit është vdekja. Por dhurata e Perëndisë është jeta e përjetshme përmes Jezus Krishtit, Zotit ton. That's what He says. You're a sinner. And the wages of sin is death. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Some Christians feel that we shouldn't talk about the shedding of blood because it could offend people. But it's true. The Bible tells us that there is no forgiveness. Disa të krishterë ndihen se nuk duhet të flasin për derdhjen e gjakut sepse mund të ofendojnë njerëzit. Por është e vërtetë. Bibla na tregon se nuk ka falje për mëkatin pa derdhjen e gjakut.
Në rregull, nuk ka falje. Nëse Jezusi nuk derdhi gjakun e tij për ne, atëherë ne duhet të derdhim gjakun ton dhe atëherë mbaron me kaq. Ka mbaruar. Na duhet një shpëtimtar për të na shpëtuar. Jezusi derdhi gjakun e tij në kryq për secilin prej nesh, dhe Jezusi vdiq në kryq, dhe ata e varrosën në një varr. Dhe ishte i vulosur dhe i ruajtur nga ushtarët romak. Dhe ditën e tretë, një ëngjël erdhi nga qielli, pati një tërmet. Ka menduar shpesh për tërmete nëpër botë. Kam pyetur veten nëse janë ëngjëj që i shkaktojnë ato. Po nuk e di. Por një ëngjël në ditën e tretë zbriti, pati tërmet, guri u rrotullua dhe Jezusi doli jashtë. Dhe më pëlqen mënyra se si e quan Charity Gale. Dil nga varri i mëkatit tim. Varri i mëkatit tim. Jezus Krishti doli nga varri i mëkatit tim. Doli direkt triumfues. Le ta predikojmë me bindje, ta predikojmë me fuqi, ta predikojmë duke i besuar. Ai nuk është i vdekur, ai është i gjallë, është i vërtet dhe ky është ungjilli. Fuqia e Zotit është instrumenti që ai përdor për shpëtim. We have to preach the whole gospel. You can't leave some of it out. Because if we don't talk about sin, why do we need a Savior? If we don't talk about blood, how can we have forgiveness without the shedding of blood? Paul says in Romans 10, duhet të predikojmë të gjithë ungjillin. Nuk mund të lëm disa pjesë jashtë. Sepse nëse nuk flasim për mëkatin, përse na duhet një shpëtimtar? Nëse nuk flasim për gjakun, si mund të kemi falje për derdhjen e gjakut? Pali thot tek Romakët kapitulli 10, si do të thërasin ata, atë të cilin nuk e kanë besuar, dhe si do të besojnë tek ai për të cilin nuk kanë dëgjuar, dhe si do të dëgjojnë nëse nuk ka kush e predikon? Miq, duhet të predikojmë ungjillin. Mos u turpëroni nga ungjilli, deklarojeni, shpalleni e thërrisni me zë të lartë. Amen. Mos kini frikë. Ka fuqi të mbushur nga fryma e shenjtë kur predikoni kryqin. Kur predikojmë kryqin, ka fuqi të mbushur nga fryma e shenjtë. Kur predikojmë vdekjen, varrosjen, ringjalljen, ka fuqi nga fryma e shenjtë. Kur predikojmë pendimin e mëkatit, kur vjen tek Krishti, duhet të pendohesh. Duhet të kthehesh nga mëkati yt. Një person nuk mund të jetojë në jetën e tij të pamoralshme. Nuk mund të jetojë në dehjen e tij. Duhet të pendohen dhe të kthehen nga mëkatet e tyre nëse vijnë te Krishti. Ai kërkon pendim. Burra dhe gra, predikoni pendimin. Unafraid, unashamed, unapologetic, uncompromising, standing on the Word of God. I believe the Bible is God's Word from cover to cover. I believe every word of it. I don't understand it all, I promise you that. But I believe it. I believe it all. I pray that these next few days we will have fire. Nëse do të arrijmë Evropën, na duhet një ushtri. Një ushtri ungjilltarësh të patrembur, që nuk kanë turp, që nuk tërhiqen, që nuk kompromentohen, që qëndrojnë mbi fjalën e Zotit. Besoj se Bibla është fjala e Zotit nga fillimi deri në fund. Besoj çdo fjalë të saj. Nuk e kuptoj të gjithën. Ju jap fjalën për këtë. Por e besoj, i besoj të gjithën. Lutem që këto ditë të ardhshme të kemi zjarr nga altari që do të bjerë mbi zemrat tona, që të jemi të përshtatshëm dhe të gatshëm për të predikuar dhe shpallur të vërtetën e tij në kombe. Jezusi i tha dishepujve të tij tek Mateu: "Shkoni pra dhe bëni dishepuj të gjithë kombeve. Pagëzoni në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë." Këto janë urdhrat tan, këto janë urdhrat për çdo besimtar. Ne duhet të shkojmë në botë dhe të bëjmë dishepuj të gjithë kombeve. Dhe ndërsa shkojmë me autoritetin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Këto urdhra janë dhënë 2000 vjet më parë dhe nuk kanë ndryshuar, janë ende në fuqi sot. There was a young Japanese soldier, a second lieutenant, an intelligence officer by the name of Hiro Onoda. He was stationed on Lubang Island in Manila Bay. Japan was losing the war. Their soldiers were being retreated back to Japan. Hiro Onoda's commanding officer came. Më lejoni të ndalem më gjerësisht për një moment. Më lejoni të ndaj një histori të vërtetë. Në rregull, në vitin 1945, në fund të luftës së dytë botërore në paqësor, ishte një ushtar i ri japonez, një nën oficer i dytë, një oficer inteligjent me emrin Hiro Onoda. Ai ishte i stacionuar në ishullin Lubang në gjirin e Manilës. Japonia po e humbiste luftën. Ushtarët e saj po tërhiqeshin mbrapsht në Japoni.
Oficeri i komandës së Hiro Onadës erdhi tek ai dhe i tha: "Duhet të qëndrosh pas, të mbledhësh inteligjencën dhe të jesh gati për kthimin ton. Nuk mund të dorëzohesh, nuk mund të bësh vetvrasje. Heri keri, termi në japonisht. Duhet të shmangësh kapjen me çdo kusht, po kthehemi." Hiro Onada e përshëndeti komandantin e tij dhe brenda disa javësh, shumica e ushtrisë japoneze kishte lënë ishullin Lubang. Kaluan ditë duke pritur kthimin e ushtrisë japoneze dhe të komandantit të tij. Kaluan muaj, shpejt kaluan vite, Hiro Onada ende po priste kthimin e ushtrisë japoneze dhe të komandantit të tij. And then almost 30 years later, Hiro Onoda was still living in the jungles of Lubang Island, collecting intelligence, waiting for his commanding officer to return with the Japanese army. Hiro Onoda was faithful to his orders. Over the years, he had heard that the war was over. Ai po ndiqte me besnikëri urdhrat e tij çdo ditë. 5 vjet u bën 10. 10 u bën 15, 15 u bën 20, 20 u bën 25 dhe pastaj pothuajse 30 vjet më vonë, Hiro Onada ende po jetonte në xhunglën e ishullit Lubang duke mbledhur inteligjencën, duke pritur që komandanti i tij të kthehej me ushtrinë japoneze. Hiro Onada ishte besnik ndaj urdhrit të tij. Gjatë viteve ai kishte dëgjuar se lufta kishte mbaruar, por ai mendonte se ky ishte një informacion i rrem, dezinformat, gënjeshtra, por ta detyruar të dorëzohej. Por ai ishte në urdhra. Nuk do të besonte asgjë derisa komandanti i tij i thoshte ndryshe. Më në fund një aventurier i ri japonez, emri i tij ishte Suzuki, një djalë i ri, kishte vendosur 3 qëllime në jetë. Donte të gjente një ari panda dhe donte të gjente një ri të borës me kocka në këtë rend. Suzuki udhëtoi në ishullin Lubang në kërkimin e tij për të gjetur Hiro Onodën. Por pas vetëm 4 ditësh, Suzuki po bënte kamping në një çadër të vogël pranë xhunglës, kur Hiro Onoda doli për ta përballuar. Mendoi se Hiro Onoda po dilte për ta vrarë, por Suzuki foli atij në japonisht. I tha se lufta kishte mbaruar. Hiro Onoda nuk e besoi. Mendoi se ishte vetëm një mashtrim, vetëm propagandë. Suzuki e pyeti Hiro Onodën: "Çfarë do të duhet ty që të besosh se lufta ka mbaruar dhe të dorëzohesh?" Tani Hiro Onoda ishte ende plotësisht i armatosur. Kishte pushkën e tij, kishte mbi 720 fishek, kishte granata dore, ishte gati për të luftuar. Çfarë do të duhej ty që të heqësh dorë nga të gjitha këto dhe të dorëzohesh? Komandanti im të kthehet dhe të më lirohej nga urdhrat. Suzuki u largua menjëherë, u kthye në Japoni, raportoi këtë në Ministrinë e Jashtme. Qeveria japoneze nisi një kërkim për të gjetur komandantin e vjetër të Onodës. Shpresoni se ai ishte ende gjallë. 30 vjet, komandanti i tij ishte gjallë, po punonte si shitës libri. E nxori uniformën e tij të vjetër të ushtrisë perandorake japoneze, e cila tani nuk i përshtatej shumë mirë. Kishte marrë disa kile. E veshi dhe shkoi në ishulli Lubang dhe takoi Hiro Onodën. Dhe ish komandanti i lexoi dokumentin e dorëzimit që ishte lëshuar 30 vjet më parë dhe i tha Hiro Onodës se tani ai ishte zyrtarisht i liruar nga urdhrat e tij. Ai kishte pushkën e tij mbi shpatull, një çantë shpine me disa gjëra në të, disa fishek, 3 granata dore. E përshëndeti komandantin e tij. I hoqi çantën e shpinës dhe vendosi pushkën mbi çantën e shpinës. U dorëzua dhe pastaj qau. He got out his old uniform of the Imperial Japanese Army, which now didn't fit very well. He'd gained a few kilos. He put it on and he went back to Lubang Island. And he met Hiro Onoda. And the former commanding officer read the surrender document that had been issued 30 years earlier and told Hiro Onoda that he was now officially relieved of his orders. Hiro Onoda had his rifle over his shoulder, a backpack with a few things in it, some ammunition, 3 hand grenades. He saluted his commanding officer, took the backpack off, and laid his rifle down on top of the backpack. He surrendered and then he wept. During the war, Japan committed many atrocities. Gjatë luftës, Japonia kreu shumë krime. Ata kanë disa gjëra shumë mizore, por duhet ta admiroj bindjen edhe përkushtimin e këtij ushtari ndaj urdhrave të tij. Të gjithë ne këtu jemi në urdhra nga mbreti i mbretërve dhe Zoti i zotëve. Nuk është hequr. 2000 vjet, ende në fuqi sot. Duhet të çojmë ungjillin deri në skajet e dheut, të bëjmë dishepuj, të bagëzojmë në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Nuk duhet të dorëzohemi. Nuk duhet të heqim dorë. Hiro Onada kaloi vështirësi gjatë atyre 30 viteve. Nuk ishte e lehtë, kishte uri, ishte i lagur, kishte ftohtë dhe shumicën e kohës ishte i vetëm.
i vetmi që mbeti për të kryer urdhrat, por ai nuk u dorëzua. Ka shumë të krishterë që kanë frikë se kanë hequr dorë. Ata thonë, çfarë rëndësie ka? Janë 2000 vjet. Ku është premtimi i ardhjes së tij? Do t'ju them se çfarë rëndësie ka. Ka rëndësi midis parajsës dhe ferrit për ndoshta miliona njerëz. Kështu është. Zoti mund t'ju përdor për të fituar 10, 20, 100 mira, 10 mira, dhe kur t'i shtoni të gjitha, mund të jenë miliona. Zoti Jezus po kthehet shpejt. Besoj se jemi ende në urdhra. Duhet të qëndrojmë qartë dhe me vendosmëri mbi fjalën e Perëndisë, pa marrë parasysh se çfarë thot bota. Pa marrë parasysh se sa e vështirë mund të jetë. Pali tha, unë nuk kam turp nga Ungjilli, sepse është fuqia e Perëndisë për shpëtim. Le të shpallim Ungjillin me fuqi. Europa ka nevojë për të. Europa ka nevojë të ungjillizohet. E kush do ta bëjë këtë nëse nuk e bëni ju? Çdo brez duhet të ungjillizohet. Nuk është diçka që bëhet çdo 60 vjet ose çdo 20 vjet. Është diçka që duhet të bëhet çdo ditë, çdo muaj. Çdo ditë njerëzit duhet të ungjillizohen. Disa kisha kanë kaluar brez pas brezi pa ungjillizim. Shikoni çfarë po ndodh në Europë. Nuk mund të bëjmë kompromis. Kemi marrë urdhra. Tani ka një çmim. Në rregull, ka një çmim për të ndjekur. Mbretin e mbretëve dhe Zotin e zotëve për të kryer urdhrin e tij. We're under orders. We have to stand clearly and firmly on the Word of God, no matter what the world says, no matter how difficult it may be. Paul said, I'm not ashamed of the gospel, for it's the power of God unto salvation. Let's proclaim the gospel with power. Europe needs it. Europe needs to be evangelized. Who's going to do it if you don't do it? Every generation has to be evangelized. It's not something that you do every 60 years or every 20 years. It's something that needs to be every year, every month. Every day people need to be evangelized. Some churches have gone generation after generation after generation with no evangelism. Look what's happening to Europe. We can't compromise. We have orders. Now, there's a cost, okay? There's a cost following the King of Kings and the Lord of Lords, carrying out his orders. Luke chapter 14 says, Luka kapitulli 14 thot, dhe turma të mëdha shkonin me të. Ai u kthye nga ata dhe tha, nëse ndokush vjen tek unë dhe nuk urren baban e vet dhe nënën e vet, gruan e vet dhe fëmijët, vëllezërit dhe motrat, madje dhe vetë jetën e vet, nuk mund të jetë dishepulli im. Dhe kush nuk e mbart kryqin e vet dhe nuk më ndjek, nuk mund të jetë dishepulli im. Ky është një mesazh i vështirë apo jo? Mjaft i ashpër. E nuk mendoj se fjala urrëtie është ndoshta fjala më e mirë. Ajo që Jezusi po mëson këtu është që duhet të më vendosni mua të parin. Duhet të më vendosni mua të parin mbi familjen tuaj, fëmijën tuaj, miqtë tuaj. Duhet të më vendosni mua të parin. Aq shumë sa duhet të humbisni një përvjetor martese. Mund të duhet të humbisni një ndeshje futbolli. Mund të duhet të humbisni këtë apo atë. Por po e bëni për mua. Po më tregoni mua që më doni dhe duhet të vendosni mua të parin në gjithçka. Babai im ka qenë një herë 6 muaj larg shtëpisë në Austri. 6 muaj. Nëna ime ma tregon. Po unë nuk e kuptoj. Ajo tha se kur u zgjova në mëngjes, zbriti poshtë pranë shtratit të saj dhe isha i vogël. Dhe i hodha një sy mbi shtrat dhe e preka nënën time në shpatull. Si ta zgjoja? Mama, kush është ai njeri i çuditshëm në shtratin tënd? Kishte qenë larg kaq gjatë. Nuk e dinim kush ishte. Kjo theu zemrën e tij, theu zemrën e nënës time. Ka një çmim. Tani thoni, ishte e drejtë që babai im të ishte larg për 6 muaj kështu? Dhe do t'ju them pse. Jo se po i bëj justifikim, por kjo ishte në fund të luftës së dytë botërore, kur kishte miliona burra që kishin qenë për vite larg shtëpisë, duke luftuar për liritë tona dhe për mënyrën tona të jetesës që kemi. Dhe ai mendoi, a mund të ngasësh një anije ose një aeroplan dhe të shkosh për disa javë dhe pastaj të kthehesh kur këto burra kanë paguar një çmim kaq të madh me jetën e tyre? Njerëzit vdiqën dhe erdhën gjakun e tyre. A mund të bëjmë ne si skuadër më pak? Ky ishte mendimi i tyre. Dhe kështu ata shkuan, paguan një çmim të madh, dhe unë jo misionar që kanë shkuar në vende dhe kanë humbur fëmijët e tyre. Gjyshi im ishte në Kin dhe humbi një fëmijë në Kin. Ka një çmim, por e vendosin atë të parin. E vendosin atë të parin që e duan aq shumë, sa është pothuajse sikur e urrejnë familjen tonë, sepse e duan aq shumë. Por kjo është ajo që Bibla thot. Kështu që unë do ta predikoj atë, por ne duhet ta duam atë, duhet i shërbejmë atij, duhet të japim gjithçka. Ai duhet të jetë i pari. Years away from home, fighting for our freedoms and for our way of life that we have.
And he thought, do you just get on a boat or a plane and go for a couple of weeks and then come back when these men have paid such a great price with their own life? People died, shed their blood. Can we as a team do anything less? This is what they were thinking. And so they went. It was a great price to pay. And I know of missionaries that they've gone to countries and they've lost their children. My grandfather was in China and lost a child in China. There's a price. But we make him first. We make him first, that we love him so much. It's almost like we hate our family because we love him so much. But that translation, the word hate, is probably not the best of word. But that's what the Bible says. So that's what I'm going to preach. But we're to love him. We're to serve him. We're to give him everything. He has to be first. Turma të mëdha po e ndiqnin Jezusin dhe Jezusi po shëronte njerëz. Dhe ky burr ndoshta mendoi, kjo është diçka e mirë, është gjë e mirë, më pëlqen të jem rreth kësaj gjithmonë. Gjëra të mrekullueshme po ndodhin. Dhe pastaj Jezusi tha, unë as nuk kam një vend ku të mbështes kokën, do të vish të më ndjekësh? Për këtë njeri nuk do gjej më. Shkrimet nuk e përmendin më. Ai thjesht largohet nga faqet e shkrimit dhe zhduket. Ndiqmë. Jezusi tha një burri. Ndiqmë. Burri tha, në rregull, më lejo që të shkoj ta varros baban tim. Kjo duket si një kërkesë e arsyeshme. Jezusi tha, lëri të vdekurit të varrosin të vdekurit e tyre. Dhe ti mendon, o Zot, si mund të thotë diçka kaq të hashpër? Nuk është se babai i tij kishte vdekur. Ai nuk ishte në morg. Ajo që po thoshte ishte, babai im është plak dhe kur ta varros, atëherë do të vi të ndjek, do të shërbej. Dhe Jezusi tha, lëri të vdekurit ta varrosin të vdekurit. Por ti je më ndiq. E di çfarë do ai? Ai do bindje. Tek Luka kapitulli 5, një ditë ndërsa Jezusi po qëndronte pranë liçenit Gjenesaret apo detit të Galiles, njerëzit po e shtynin përreth për të dëgjuar fjalën e Perëndisë. Ai pa abuzuar dy varka, të lënë aty nga peshkatarët që po lanin rrjetat. Ai hipi në njërin nga varkat, në atë që i përkiste Simonit, dhe i kërkoi ta largonte pak nga bregu. Pastaj u ulë dhe i mësoi njerëzit nga varka. Kur mbaroi së folur, i tha Simonit, nxirre varkën në ujë të thellë dhe hidhi rrjetat për të zënë peshk. Simoni u përgjigj, mosues, kemi punuar gjithë natën dhe nuk kemi zënë asgjë. Por, për shkak se ti e thua, për shkak të fjalës sate, do i hedh rrjetat. Më pëlqen shumë ky pasazh. Ky është ungjilli sipas Pjetrit, në një farë mënyre. Dhe kur e bën këtë, zun aq shumë peshq sa rrjetat filluan të çaheshin. Kështu thirrën shokët në varkën tjetër që të vinin t'i ndihmonin, dhe ata erdhën dhe mbushën të dyja varkat aq shumë sa filluan të fundoseshin. Tani kishte një problem. Kur Simoni e pa këtë, ra te gjujtë e Jezusit dhe tha, largohu nga unë o Zot, se jam mëkatar. Sepse ai dhe të gjithë shokët e tij ishin të habitur nga peshkimi që kishin bërë. Po ashtu edhe Jakobi dhe Gjoni, bijtë e Zebedeut, shokët e Simonit. Atëherë Jezusi i tha Simonit, mos ki frikë, që tani e tutje ti do të bëhesh peshkatar njerëzish. When he finished speaking, he said to Simon, put out into the deep water and let down the nets for a catch. Simon answered, Master, we've worked hard all night. We haven't caught anything. But because you say so, because of your word, I will let down the nets. I love this. This is the gospel according to Peter, I guess. And when they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. So they signaled for their partners in the other boat to come and help them. And they came and they filled both boats so full that they began to sink. Now they got another problem. And when Simon saw this, he fell at Jesus' knees and he said, Go away from me, Lord, I'm a sinful man. For he and all of his companions were astonished at the catch of fish that they had taken. So were James and John, the sons of Zebedee, Simon's partners. Then Jesus said to Simon, Don't be afraid, Simon. From now on you will catch men. So they pulled up their boats on shore, they left everything and followed him. Kështu ata i tërhoqën varga në breg, lanë gjithçka dhe e ndoqën atë. Tani Simoni ishte peshkatare, i e dinte se si peshkonte. Jezusi i tha të hidhte rrjetat. Kjo dukej e çuditshme. Kishin peshkuar gjithë natën, asgjë nuk kishin ndodhur, por për shkak se ti e thua, dhe për shkak se Jezusi bëri një punë të madhe,
një punë të madhe përmes bindjes. Ata kishin punuar gjithë natën, ishin lodhur, po lanin rrjetat, gati për të mbyllur ditën, vetëm mendonin çfarë do të kishte humbur Simoni. Jo vetëm që zum peshk, por Jezusi donte t'i mësonte si të peshkonin njerëz. A keni qenë ndonjëherë rreth njerëzve që pëlqejnë shumë peshkimin? Disa prej tyre mund të çmendin. Ky është gjithçka për të cilën duan të flasin. Zgjohen herë në mëngjes, nuk ka rëndësi nëse bie shi, janë atje duke peshkuar. E duan peshkimin dhe unë mendoj se Simoni ishte një nga ata njerëz që ishte i çmendur pas peshkimit. Dhe Jezusi tha, do të bëj peshkatar njerëzish. Vërtet, në rregull. Dhe kështu ai lë të gjithë ata peshq në varg, dhe do kishte qenë shumë tunduese të thoshte: Zot, hajde ti pastrojmë këto peshq e ti shesim. Mund të fitojmë shumë para dhe t'i hedhim në arkën e shenjtë. Kjo është gjë e mirë, por Jezusi nuk i intereson fare ata peshq, nuk i interesonin fare ato varka. Ai donte Simonin dhe donte bindjen e tij. Jezusi dëshiron bindje edhe sot nga të gjithë ne. Pali tha, unë nuk kam turp nga ungjilli, sepse ai është fuqia e Perëndisë për shpëtim. Kjo është fuqia e mbushur me frymën e shenjtë. Si funksionon? Po nuk e di, por mund t'ju premtoj se funksionon. Dhe kur të përfshini këtë në mesazhin tuaj, se Perëndia përdor këtë për të shpëtuar zemrat, se ai po të thërret dhe ai do të përdor juve si instrument për të shpëtuar shpirtra nga ferri. Paul said, I'm not ashamed of the gospel, for it's the power of God unto salvation. There's Holy Spirit-filled power. How does it work? I don't know. But I can promise you, it works. And when you include in your message that God uses this to pierce hearts, that he's calling, and he'll be using you as an instrument to touch those hearts to save souls from hell. Let me say something about hell. That's a word a lot of people don't want to say. That you may offend people. Hell is a real place. Më lejoni të them diçka për ferrin. Kjo është një fjalë që shumë njerëz nuk duan ta thonë. Mund të ofendosh njerëzit. Ferri është një vend i vërtet. Jezusi foli për ferrin. Na paralajmëroi. Ferri është i vërtet. Dhe Jezusi tha, unë jam rruga e vërteta dhe jeta, askush nuk vjen tek Ati, përveç se nëpërmjet meje. Nuk ka rrugë tjetër për te Perëndia përveç se Krishtit. Në të dhe vetëm në të, askush tjetër. Dhe për të ardhur tek ai, duhet të rrëfesh mëkatin tënd, të pendohesh, të kthehesh nga mëkati yt dhe me besim të besosh në emrin e Zotit Jezus Krisht, i cili mori mëkatet e tua në kryq, që derdhi gjakun e tij që vdiq, që u varros dhe në ditën e tretë u ringjall nga Perëndia. Ky është mesazhi që ne predikojmë. Ka fuqi në të. Dhe Perëndia do t'ju përdor nëse përdorni këtë në mesazhin tuaj, në shërbesën tuaj dhe predikoni ungjillin. Perëndia do t'ju bekoj dhe do t'ju përdor. Rrjetat tuaj në shërbes mund të mbushen plot. Ka fuqi nga fryma e shenjtë e Perëndisë. When you preach an evangelist message, you have to have this. You can't leave out the gospel. You can't compromise or try to soften it. You can't leave out repentance. You can't leave out that we're sinners and who need a Savior. You can't leave out the cross and his blood. You can't leave out his death and burial. And you certainly can't leave out his resurrection, because without the resurrection, we have no hope. Kur predikon një mesazh ungjillizues, duhet të bësh këtë. Nuk mund ta lësh jashtë ungjillin. Nuk mund ta bësh kompromis. As të përpiqesh ta zbusësh. Nuk mund të lësh jashtë pendimin. Nuk mund të lësh jashtë që jemi mëkatar dhe na duhet një shpëtimtar. Nuk mund të lësh jashtë kryqin dhe as gjakun e tij. Nuk mund të lësh jashtë vdekjen dhe varrimin e tij. Dhe sigurisht nuk mund të lësh jashtë as ringjalljen e tij, sepse pa ringjallje ne nuk kemi asnjë shpresë. Predikojeni ungjillin të plot dhe lutuni që Zoti t'ju vajos me fuqinë e mbushur nga fryma e shenjtë në shërbesën tuaj. Simon Pietri lap rrjetat e tij dhe ndoqi Jezusin. Qofshim edhe ne të bindur ndaj urdhërimeve të tij, edhe kur nuk është e rehatshme, kur nuk është e përshtatshme, kur nuk është e lehtë, edhe kur ka një kosto të lartë për t'u paguar. Jezusi i tha Pietrit, mos ke frikë. A mund të përfundosh në burg një ditë për predikimin e ungjillit? Po, kjo do t'ju ndodh disave prej jush që jeni këtu. A mund të vritemi për shpalljen e ungjillit? Kjo ndodh çdo ditë nëpër botë. A mund të ndodh një ditë edhe në Europë? Mund të ndodh. Por ne jemi nën urdhërimet, miqtë e mi. Jemi nën këto urdhërime. Ka kaluar 2000 vjet dhe ato nuk janë shfuqizuar. Nuk mund të heshtim. Nuk mund të tërhiqeni mbrapsht. Nuk mund të kërkoni falje për to. Duhet të vazhdojmë ta predikojmë.
Dhe kur mendoni se këto urdhërime do të përfundojnë, unë mendoj se ndoshta do të përfundojnë te 1 Thesalonikasve 4:16-17. Sepse vetë Zoti me një brit me zë kryeëngjëlli dhe me borinë e Perëndis do të zbresë nga qielli dhe të vdekurit në Krishtin do të ringjallen më parë, pastaj ne të gjallët, që do të kemi mbetur, do të rrëmbehemi bashkë me të në ret për të takuar Zotin në ajër. Dhe kështu do të jemi gjithmonë me Zotin. Amen. Amen. Në ato moment do të jemi të çliruar. Në ato kohë, ato urdhërime do të përfundojnë sepse mbreti mbretërve ka ardhur për ne. That cannot be emphasized enough, and that's prayer. You have to pray. You have to pray every step. Every time you get ready to witness to someone, you just say, Father in heaven, Miqtë e mi, I pray right now një that gjë për shërbesën tuaj që nuk mund të theksohet mjaftueshëm është lutja. Duhet të luteni në çdo hap. Sa herë që jeni gati të shërbeni dikujt, thjeshtoni aty që në qiell. Lutem tani për këtë person që dua të flas. Më jep mençurinë e frymës së shenjtë. Më jep fuqinë e frymës së shenjtë. O Atë, dua të flas me të tani dhe këtë e bëj në emrin e birit tënd Jezus Krisht. Ndihmom. Lutu, kur jeni gati të predikoni, ngrihuni, shkoni pas foltores. Kur jeni gati të predikoni, ngrihuni, shkoni pas foltores për të predikuar. Lutuni. Zot më ndihmo. Qoftë fjala ime e qartë, mos të zgënjej, të jem besnik ndaj teje, mos të shqetësohem nëse po ofendoj ndonjë. Dua që mesazhi të jetë i qartë. Dhe kur jeni gati të bëni një ftesë për të kthyer te Krishti, mos keni frikë. E di që shumë njerëz kanë frikë kur vjen koha e ftesës. E dini pse kanë frikë? Kanë frikë se askush nuk do të dalë përpara, ose askush nuk do të ngrej dorën dhe do të ndihen të turpëruar. O Zot, askush nuk më po reagon. E çfarë do bëj tani? Herën e parë që predikova, askush nuk doli përpara. Në rregull. Dhe mendoni me vete, po si përfundova në këtë situatë? Dhe po qeshni, sepse dhe ju e keni përjetuar këtë. And it was in Saskatoon, Saskatchewan. And it was a Mennonite community. And about 20 years passed and I met a man. He said, Franklin, I came Dhe ndodhi në Saskatoon, në Saskatchewan. Ishte një komunitet menonit. Dhe pas 20 vjetësh takova një burr. Ai tha, Franklin, unë erdha te besimi përmes shërbesës tënde. I thash, vërtet? Ku? Ai tha, Saskatoon. I thash, po nuk mbaj mend askënd që të ke dalë përpara gjatë ftesës. Ai tha, nuk dola, por atë natë shkova në shtëpi. Ishte në një bindje të thellë. Rash në gjunjë dhe i kërkova Perëndis të më falë mëkatet. Dhe i kërkova Jezusit të hyjë në zemrën time. Miq, thjesht jini besnik. Thjesht jini besnik. Ato urdhërime nuk janë shfuqizuar. Lutuni dhe lutuni. And I want to take just 2 minutes and I want you to pray. Pray for the person to your left and to your right, and then pray for yourself. That God would touch your heart this week and that He would strengthen you. Dhe ja çfarë dua të bëjmë sonte. Dua që të ngrihemi të gjithë në këmbë. Në rregull, thjesht ngrihuni dhe dua të merrni vetëm 2 minuta dhe dua që të luteni për personin në të majt dhe në të djathtën tuaj dhe pastaj luteni për veten tuaj. Që Zoti t'ju prek zemrën këtë javë dhe që t'ju forcoj. Prandaj kapni dorën e personit pranë jush, vendosni dorën mbi supin e tyre dhe lutuni me zë të lartë, të gjithë individualisht. Dhe unë do ta mbyll me një lutje në 1 minutë. Në rregull? Atëherë le të lutemi. Our Father and our God, we come tonight to say thank you. Ati ynë dhe Perëndia ynë.
Vim sonte për të të thënë faleminderit. Faleminderit për gjakun. Faleminderit për gjakun e jetës. Të japim ty lavdërim, të japim ty lavdino atë. Lutemi për çdo burr, çdo grua që është këtu. Lutemi për shërbesën e tyre. Atë. Lutemi që të na vajosësh me fuqinë e mbushur nga fryma e shenjtë për të arritur Europën me të vërtetën e Ungjillit. Ndihmona tani o Zot, të lutemi. Faleminderit për këtë mundësi. Faleminderit për secilin që ka ardhur dhe ne lutemi në emrin e Jezusit. Amen. Amen. Praise the Lord. What a privilege it is to worship the King of Kings and the Lord of Lords together. And I think it would be good if we just took some time right now to glorify His name. Can we please stand? And can you clap your hands for the Lord tonight? Thank you, Jesus. You're so worthy, God. Yes, you are. Yes, you are. How many of you know we have new names written down in glory tonight? Let's go before the Lord in worship. Let's clap our hands. Changed me, darkness held me down, but Jesus pulled me out and I'm no longer bound. I'm so glad He saved me. I'm now a new creation in Christ. The old is gone, the old has gone, there's new life. I live by faith, not by sight.
Christ is the Savior. God help us here